mbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte pranjush do t'jem unë Benita Musolli. Parullat e lëvizjes vetëvendosje të cilat ende shihen në përmuret e objekteve të ndryshme në kryeqytet, janë të vetmet të cilat ende po vazhdojnë të kundërshtojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Albin Kurti dhe vartë si të ti tani kanë marrë një pozicion pak më ndryshe. Nga kundërshtarët më të mdhenjë të kësa ideje, ata janë bërë përgjegjësit kryesor të implementimit të saj. E zakonisht kur pushtetarët bëjnë kapërcime kaq të mëdha në qëndrime, më e pakta që ju kërkohet të bëjnë është të japin llogari. Megjithatë, siç duket, kryeministri Kurti e kryenegociatori Bislimi nuk janë ende gati emocionalisht ta bëjnë një gjë të tillë. Çaka më tani asaj po i ikën kështu. Për dracën e sesionit, kryeministër. Kur kemi publikuar? Është çaja publik. Ek ai. O kryeministër, kur kemi publikuar draftën? Ek. Ha? Sa të kash në kuvendin e Kosovës, në salën 506, ku diskutek e raporti progresit. Në një moment, besim këvislimi, sa s'kam vakë ma shumë në rejtë, ora 12, kam e shkumë një vërëngjarë tjetër. Ama problemi është që një draft të statusit për asociacionin e komunave shumicë serbe në kushtu publiku për qeverisë. Që sa ko? Opa, së ke tërtu. A pa në shkurë që së përpublikohet draft e për asociacionin? Zoti Bislimi? A? E për së përmbërgjit që zoti Bislimi? Po të vetë kërkush, zoti Bislimi. Po të hajtë mere lift në skalide, se s'pët njegi. Që mere poshtë. Ik aje. Ik të gjithë. Ama problemi është që një draft të statusit për asociacionin e komunave shumicë serbe në kushtu publiku për qeverisë. Që sa ko? Tek çështja e dialogut Kosovë-Serbi, ka një mungesë të thellë të transparencës. Ne si shoqëri civile kemi kritikuar mungesën e transparencës në dialog përgjatë gjitha qeverive, edhe vetëvendosja sa ka qenë opozit i ka kritikuar qeverit për mungesë të transparencës, tani kemi fare pak transparenca e përket këti procesi. Për shembull, është propozuar një draft status për një qështë statut, për një qështë shumë të rëndësishme si qështë asociacioni komunave, ende asë kush nuk e ka parë, asë deputetet e kuvendit, e kam parë lider të partive, aty ka, dhe thëtë, komentet ndryshme, jo zyrtare, qarkullojnë shumë drafte jo zyrtare dhe kjo është besojnë negative pasi kryon konfuzion të publiku edhe e shton djeni në pasigurisë të qytetarës, saj përket ti procesit te jetë të rëndësishëm. Unë jam të njëkë, qeverin, pëse së publikani? Qështë që shketu e rëzubës njëke? Mungesa e transparencës, edhe qasën dokumente publike. Vetëvendosja ka ardhë pushtet me premtimin për transparencë radikale e kundër ta ka ndodhë. Në objektin e qeverisë sot u pritën edhe disa organizata të shoqërisë civile të cilat nuk nguruan as pak që të ballafaqohen me pushtetarët rreth vendimeve të rrezikshme që këta të fundit i kanë bërë në lidhje me lirinë e medjave në Kosovë. Debatin e tyre mjaft të fort në e sjell në vazhdim gazetari ynë Vullneti. Ai voti po. Opa, se i shohë me stikë beslimi në të malë. Vete ne këtë gjena kallë me raport progresit, të tash vish beja, vish kam jek masat që të përgjatëdojnë në kuvend. Opa, se këtë urtu. Në kuvend e në Kosovë vësët është diskutu për raportin e progresit. Ashtë. Tani jemi në vitin e... Tapë të hek një aze që farë tebe pa lidhja. Ka da lërë në sisë vish kështu te e ma është, se s'kena dhe folë për raport progresit. Ne që që civile mund qemi pak ma... e të një kratë tebër se të hapur. Nuk ju fajsoj nëse i këshë hek video për raport progresit. Rënë vishë edhe pak, që vishë dhe dy sene këna mi folë shumë shpejt. Kjo është vetëm një flavor, një shije. Kuvendin e Kosovës që shpishë një pa me qëto, kretë organizatat të qeveritare, NGO-et, i janë mledhë me një venë, dë shuishin, dë këshishin telefon, dë nga që përkësim, dë mushe, e menagjaj i kemë mledhën, falte,
Këto kanë domethënë këtë që prej aty në shemin e drejtave të njerëzit, pakicave të mediave, drejtësia, gjithçka kanë. Edhe falem për raportin e progresit. Të progresi ka qenë i kufizuar për dallim nga viti 2022. Tash besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Kosovës, ishte bë gati me u përgjigj krejtve, me denek, veç a jeni ju që pëtni. E bashku edhe puna, a i mu përgjigj dhe pyytje, sa ajo më falin dhe se s'kam vakt, e kam ishku me një fanxarit tjetër. E ke urdzu. Opa, së ke urdzu. Dë njerëzit që të mbanën pështype shumë kur falen. Kenë që pikërisht që kjo, pa u largu. Është një veti humbur për shkak se duhet merremi edhe në vitin e ardhshëm me çështjet e njëjta. Edhe kanë të folë për dy shtyllat kryesore. Ej, by the way, a dini që Kosova në skenarin më të mirë të mundshëm mbi e, po më kemi hi edhe 40 vjet. 33, 40, 40, 73. Unë do më me kon 73 vjeçar kur hina mbi. Çfarë më po vjen mbi atëherë? Kusë me më qënë kanë të mija. Edhe a nisi qaj për dritësi, në fillem ja nisi pak me një kompliment, u së gjënë në ta qeveri, si shë, që cute, ta që këna me knash. Kur ti ka qëpu? Bum. Është një falloj gjuhe mos besuse që raport e përmen ndaj legislativit dhe ekzekutivit në kuptim të reformave të mëdho në sistemin e dritësi. Ulje apogave të gjyqtarëve dhe të prokurorve që paraqet ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Pogat e gjyqtarëve dhe të prokurorëve nuk guxojnë të ulen gjatë ushtrimit të mandatit të tyre. Sa s'keni lënë sa pa pogën i ful. Nuk e di pse, po tash e diso vite raporti për vendin nuk e trajton çështjen e deklaratave ndërhyrëse, sulmeve që i bën qeveria, deputetët e tjerë në raport me sistemin e drejtësisë. Për kundër foktit që edhe në të kaluarën aktor qeveritor kanë bu veprimet të tila, kjo është pakrahasimisht e shprehur në raport me këtë qeveri dhe këtë legislatur. Shohim do të të se bëhen vedon nga vendi në gjoris, duke doli minister, duke të reguar, duke molat kërpus delikten dhe duke të reguar pëse për këndë popunën prokuria speciale, akuzohen gjyqtarët dhe prokurorët, nxitën publiku që të bëhen grafite kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve. Nice. Ata tipe thënë, hajë se për drejtësi, për e me, adini, s'kena punu në ajsen, gjykata thlanë, prokuroria thlanë, rastet prej 1915, halot pas zizu në janë. Qeveria nuk ka bërë asë një reform të modhe në fushën e sundimit të ligjet dhe luftimit të korupcionit. Edhe ranë një flutra kusarit për media. Raporti progresit nga ka jatë njësh, me shumë të drejtë. E, të në veshër, ata përseri që pushtetjeve dhe vek, ah, dhe media të është, s'kene që me thonë. Kur t'i ka hi flutra, edhe ajo. Përfundoj me deklaratat politikanëve qysh u këty sovraniteti, gjithë shka është në regullë mos ja unin se na ju mbrojmë juve. Po, se cili shtetë, se cili publik, do në me pas syte gazetarëve që me na raportu që apo ndodhë. Shpull. Problemi me sigurinë në veri është që nuk ka ndërmarë ministri Sveshta, as edhe një hap për me siguru gazetarët. Durur, ka dy herë. Dhe dyta është një losja publike. Reziku maj madhë i lirisë shprejës edhe lirisë medjave në Kosovë është një losja e vazhdushme nga ana e politikanëve, ministrave, kryeministrit, ndonë se në mas shumë të zvogluar, deputetve, të aktivistave dhe gazetarve. Thot dikush diçka kritike, e pataj person online. Sigurohen që kritë mashineria që ekziston online mu përdorë. Dhe ndje shumë mirë që kjo evidentuat ma në fund me fjallë shumë të forta në raportin e progresit. Grupi hashtag me kryeministrin ka qenë rreziku më i madh që është kanos ndaj aktivistëve. Sepse nëse flutra ka thonë kryeministri ka gabu dialogës për shkon mirë e tjera, tu ka postu një fotografi, shihni qëfar thot flutra akosari, qëfar do t'i bënit? Dhe një 3 milione e kësha vënu, e kësha vëro, ja kësha vëro qikën, ja kësha vëro burrin, edhe normalisht sot, i ki cëcak mëngishtë, a mund në shminumru, so gra aktiviste të pavarura guxojnë me folë një fjallë publikisht një kritik, sepse jënë shumë që ato zona. Sot, na përherë të pashojmë që njerës të mbyllin komendet, kjo është shqetësuese. Mundet mu përmirësu po, me 2-3 fjallë të njerëzve të pushtetshëm në vetëvendosje, kjo nalët. Vetëm duhet me pas vullnet. Tash, si përfundim, se 4 herë tash si përfundim, rene se s'ka më përfundime,
Një sanke është shumë rëndësi me u potencu, që fakti që politikant po ndërhyjë në punën e gjyqtarëve, të thonë gjithë shka, edhe fakti që politikant po ndërhyjë në punën e gazetarëve, që të ashtu të komentu dhe të ilonë etiketet e ndryshme, mund me konë dy gjonat grësore që mund me na mojtë ljarë bëjës jo dhe për 50 vjetë, po në ashtu edhe ma shumë. Në ashtu edhe si janë gjallë që në edhe dhe Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu pasi ka dhënë dëshminë e saj në Prokurorinë Speciale të Kosovës për rastin Dehari, ka folur para mediave për atë që tha brenda dhe për rastin Dehari në përgjithësi. Haxhiu po ashtu pati fjalë të rënda për prokurorin e rastit Afrim Shefkiu, duke e quajtur atë edhe arrogant. Ministra e Drejtësisë sot ka dëshmuar para Prokurorisë Speciale lidhur me rastin Astrid Deharit. Para dy javësh prokuroria ka ftuar ministren për të dëshmuar, e sipas saj kjo ftesë nga prokuroria është bërë pas një statusi në Facebook që ka bërë ajo në përvjetorin e vdekjes së Astridit. Për pak minuta ministra do të mbajë konferencë për media. Hajdini me mua të shohim se çka e kanë pyetur në prokurori, të pyesim se çka ka ndodhur me monstrat e Astridit, a ka ndonjë kontakt ose raport me drejtoreshën e laboratorit ku është duka të monstra. Po ta kisha emrin e krysit, apo kryerzve të veprës penale, unë nuk do të aprisja ftesën e prokurorit për ta thënë emrin e personit që dyshohet. Ka vërtet mjaftu e shumarsye për të brengosur sepse për kundër një sërve primesh të dyshimta që ka ndodhur që nga vdekja dyshimta Astrid Dehari, nuk janë zhvilluar ende hetimet të mirëfillta. Mua nësot më shbër vetëm një pytje. Aty nuk ka qenë prokurori special, pra gjatë intervistimit prokurori special nuk ka qenë i pranishëm. Kanë qenë tre policë tu, sigurisht janë të njëjtit që janë duke e trajtuar këtë rast. Dhe policia më ka bërë, gjithësisht policët përgjegjës më kanë bërë këtë pyetje, që i referohet edhe ftesës nga prokurori Shefkiu. E njëjta të sqarohet se cilat janë ato prova për cilat ajo pretendon dhe nëse po, kush janë kryerësit e veprës penale. Pra prokurori përmes policisë nga unë ka kërkuar që ti të rëgoj se kush janë kryerësit e kësaj vepre penale. Po ti kisha unë emrat, nuk do të prisja 7 vite. Nuk do të prisja as 1 minut. Nuk se që ka ka ndonë me zhukje në mosërve të Astridit, e nga gjinë në raport të kontakt me dhe të rejshën laboratorit, në në zhukje pra mosërve dhe marit. Mostrat e Astrid Doharit janë zhdukur në prag, kur kemi qenë pra në proces të zgjedhjes së drejtorit të ri të Institutit të Mjekësisë Ligjore. Dhe për shkak të kësaj, pra për shkak të informacionit që kemi marrë, ne kemi qenë të detyruar të pezullojmë procesin, duke pasur parasysh që Komisioni Përgjegjës ka rekomanduar që njëri nga persona, pra zonja Flutra Goga, të bëhet drejtore e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Si pas informacioneve që i kemi pasur, disa prej mostrave janë gjendur, por unë sot nuk mund të bëj publike se cilat janë ato. Juftoj që t'jeni në komunikim me prokurinë speciale. Zonja Goga ka kërkuar para disa kohe që ta bëjmë drejtore të Institutit Mjekësisë Ligjore. Unë kam shkruar prokurinë speciale, në qoftë se procesi është ende në hetime, për të kuptuar pastaj se si të veprojmë me këtë proces. Të dytë, mirë po, kryeprokurori special, Derimi Sufaj, nuk më është përgjigjur ende. Zonja Ministre, a konsiderojnë se e keni tratu i dohore të Astridit në rastin e pranimit të draftit të asat? Cili draft? A e ke pa? U këndisi për të unim, i ka qem... A ke pa draftin? Se po, me që po aludon të tratia. A e ke pa draftin? Se unë se kam parë. Po nëse se ke pa, mos e cilë sa trati. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren, kompleksi Park Hill Residence. Me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim.
Unë jam Tringa, e kjo është puna që çdo ditë e bëj. Ty shpresu për të nisër mën. Unë jam Nita, e këta jënë prind të mi. E këta? Këta jënë 10 qira të ditë lindjes tem. Unë jam Joni, e kjo është dallapi që më mbron nga gjurma. E ti? Ti e forca që ju jap shpresë për të ardhmen. Ofrimin e shërbimeve sociale për mbrojtjen e fëmisë, familjes dhe qytetarëve. Në gjykatën themelore të Prishtinës, mëngjesin e sotëm është mbajtur seanca fillestare e gjykimit në mungesë ndaj të akuzuarit Çedomir Aksiç, i cili ngarkohet për krime lufte nga janari deri në maj të vitit 1999 në Kosovë. Çedomir Aksiç nuk ishte prezent në këtë seancë dhe atij nuk është se i dihet as vendodhja. Sidoqoftë, edhe pa të akuzuarin, seanca gjyqësore u mbajt. Për mbledhjen e kësaj seance na e sjell materiali i radhës. Në gjykatën themelore të Prishtinës sot do të mbahet një nga gjykimet e para që do të zhvillohen në mungesë. Ky gjykim pritet të mbahet ndaj Çedomir Aksiç, i cili akuzohet për krime lufte në Reçak, Mulapolce, Petrov të Shtimës. Ndaj tij është aktive dhe urdhërarresi ndërkombëtar, mirëpo institucionet ende nuk kanë arritur sa kapin. Pra, ndaj Çedomir Aksiç do të zhvillohet gjykimi në mungesë, por me prezencën mbrojtësit të tij, avokatit Xharko Kajeç. Prokuroria speciale, qysh në fillim, gjatë fazës vetëtuesisë, ka kur në početë, të komisë prajnë një fazë, kam dërmarë veprime, preuze e rarënje, isë prajnë me qëllim të sigurimit të prezentës. Se namirëm të obezke e një prisu së punë. Të ta përdojnë që do mirë aksish. Po të gjenu. Si prokurë e kësaj qështje, dakle, ka ose dërëm të rinë shpër gjuashtu, të gjitha, mundësi të gjore, që jam para po, me qëllim që të sigurot i pandekurin se obezke e një të dëgjohë në procedur dhe se sa së shokë postë. Por në pamundësi të sigurimit të prezencës, ta ti vore zbog në mogućnosti omogućava një prisustva okrivi në postë. Kene para qitër akta kundër me dotën? Po të gjithë më optushën të sudanë. 2 maj 2023. Gjykonë të konstaton se sud konstatuje se në këtë seancë nuk është prezente e kundurit që do mirasit. Nije prisutan optushën një që do mirasit. Dhe deri më tani nuk imi asnje informacija. Nije, do sada nemamo nikakvu informaciju. Ka një do një person. Od vivo koglice. Apo nga policija për vendodin e ti. Ne vetëm të muaj të prëtë të vitit 1999. Početkom aprila 99. Ja kërdurë që do mirë aksit. Optuzhe një që do mirë aksit. Duke bashkë promi një grupë së njerës kriminal. Se dejstu se grupë. Tani për tani pajtë një vitua. Se sa da ne pismë. Në pikën, kodra në shtetja. Në pun të kodra në shtetja. E cila dhe në pjesën në mes të shtinë. Kuj se në shtetja. Në shtetja në shtetja i sela Nula Post. Reçak dhe Petrov. I Petrov. Një dhe kështë i akuzurit. O pjesëtar një tjetë të forca o sërbë. Sa postavë pripadicima srpski snaka. Kishë në urdruar dëpime në të gjithë banë rrëtë i lagës. Në redu të këtëriva një svistë në mika nasë. Pas dhe përpime të me dhëmë të populatës civile. Në akur nasë në deportacijës civile. I akuzurit së bashkë pjesëtar të tjetë të forca o sërbë. Po të zajedno së ostali pripadicima srpski snaka. Ka morë pjesë në ekzekutimin Rushia Shari, Samzhia Shari, Recep Jashari dhe Hamdia Shari. Recep Jashari, Hamdia Shari. Në rrugë është me Vokshi pa numër shtimi. U ulici Sulime në Vokshi bez broja u shtimi. Me shka të dëmëturve bashkatuar? Në nevshi moralu i materialu. Moral dhe material në shumë prej 300.000 euro. Izusu od 300.000 euro. Indjeli, Halil Hrisenaj. Tako da jesi... Ke që qenë se bashkë nga milje ti dhe pjestar të tjetë të kulatës shqiptare. Në fshatë Petrov të shtimes. Duke që ndruar në malë për të mbrojtë nga surme që kishë ndruar nga forcat sërbe. Do zashti ti od sërbski snaga. Në momentë ku forcat sërbe kishë filluar të shkojnë në drejtim të vend që ndrimit të zërbuar në malë. Kremle prema pracu planine. Ta një ndjeri, me që të sigurohet, se a janë pjestar të uqëkës, apo forcat sërbe, ishte një të ndrejtim të tyre. Ovo kërë
sudske snage. Porište da je moram da vrti akuzore, će to mi razli? Samo optuženo Čedomir Jasić. I cilike za Čedomir Vešom uniformu da ga. Nije obučen u šarenoj uniformi. Da tam je ten djen, hajdeš mi se na kište poštete. Ako je sada pokojno kao da je sene, naskonio na breg. Ja piše da je to armi ušte veće. Užije pušku desetku. Da sam mogon, hajdeš mi se na kasnije pokojno. Pa će druga šatovit, pa še nešto. A što će kam bar pjesne vrasti? Da hajde uče stavao ubistvu, hajde zbavljati. Ahmet Mustafet, Sadik Mujotet, Skender Halidit, Panum Shah Mujotet, Nat Mujotet, Nat Mujotet, Nat Mujotet. Kishin fillu arë surbet. E më tofë sëra, në të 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 pëllatë si vide. Dhe të njësa i më shure Hajriz Brahimi. Ta një me ndjerë. Sada pokojnë. Kishin fillu arë të dërgohët nga shtëpjeti. Dhe të shkonte në dritim të mali. Pa pritë mas i akuzore me grupin e ti, ka shtën me armë zjarë në këtë të ti, dhe është do t'jitë tërme njëherë. Ashtë që pas disa sekundash, Hajriz Brahimi të një njëri, karën për rrëmë i vdekur. Dërsa kjo akuzuar me një grupë, me të njëtë në grupë, kanë zbritur kosë shatës në shtëpina Ahmet Mustafës, duke thyrë derë në forcë dhe duke nëzirë Ahmetin, gruan e ti Salën dhe mentor Halili nga shtëpia kyre. Me qenë se Sadik Mujota kështë e mbritur i vrasë, vajza ti që në mshave Mujota, në përmbreshën shplumba, kështë shkuar të ndimoj babaj të saj Sadikut. Por, gati një vetë persona është gënditur me armë dhe kam pjetur e brarë pasin një komë së babeshë saj. Në këto momente, ne që ishte dhe të tajem, nuk dhe shtoj në gjithë, do proqava një dokëse, deri sa të ishu të qita 30 datë, provar në apat e 30 ditësh. Se cili shef do të dëshiron të punëtor të zelëshëm që nuk kanë kohën asnjëherë. E këtë fat duket se ka qendra e mjekësisë kryesore familjare në qytetin e Ferizajit. Janë 220 punëtor në këtë qendër që kanë disa muaj që nuk janë paguar asnjë cent. Edhe pse pa para në gjirologari këta punëtor vazhdojnë që me zelin më të madh, t'i ofrojnë qytetarëve Ferizajas shërbimet me rregull, ndonse komuna po dështon ta bëjë të njëjtën gjë për ta. Materiali i radhës na sill më shumë detaje. Direktor. 220 punëtor të qendrës së mjekësisë familjare në Ferizaj që nga muaj korrik kanë mbetur pa paga. Pra e të mërshme. Po hynë në muajin e 5 dhe këta punëtor nuk e kanë marrur as një cent për punën që janë duke bërë. Këta punëtor janë angazhuar përmes marrëveshjes Caritas Kosova në bashkëpunim me komunën e Ferizaj. Por pavarësisht kësajna, personeli shëndetësor nuk e kanë dalur as një ditë të vetë me punën. Ndonëse, nuk e morën përsëri po e përsëris as një cent. Krejt ky problem, por personeli shëndetësor duke tjeti qetë dhe jo shumë brengosës për gjendjen. Kjo gjendje për ta tashme ishte këthyrë në normalitet. Ekipi nacionale sot ka qëndruar pa në qendrën e mjekësisë familjare në Ferizaj, ku disa prej tyre mrapa kamerës si ta nacionale se as nuk duan të flasin për këtë qështje. Ta shofim një pjesë të materialit. A mundë me ju vezojnë fajtë? Pavarësisht se ishi në numër shumë të madhë, 220. Por vetëm një infirmeri dolit të fletë hapur për gjendjen, e cila tha se ka besimin e plot të komuna, që do të akryejnë këtë pagesë dhe se arsyeja pse ajo personalisht nuk e kanë dalur punën, është pse do këtë profesion. Am të regon që sa nuk e një marë pagë dhe që sa punoni këtu në qikëm e femë Ferizaj? Unë punoj që 5 vjetë këtu, pagat nuk kanë dalë pri mujit gusht. Edhe që nga mujit gusht i një të punu pa pare? Po, pa paga. Qysh po është apo është e fështirë, qysh e keni... Po, është e fështirë, po ne e bojmë këtë punë me dëshirë. Nuk është diçka që është shumë shqetësuese, sepse gjithherë pagat kanë dalë. Nuk është që na kanë bëjtë ndonjëherë bërgj. Kuaj, dhe më thënë, një jeni në kuadrë në bashkëpunime? Karitasin? Me Karitas Kosovën, po. Komuna me Karitasin dhe ju një arë mes Karitasin? Po, po, po. Qështë a keni dalë që ta mujë pa paga? Më në shme më tregu ti si infermire? Po, ja kemi dalë, për shkak se kemi besimin që asë njëherë nuk kanë menamit bërgjë, si që dhe herë tjetër që kemi punu, edhe kësaj herë e besoj se nuk vënohën shumë. A kina herë demotivem, ose me tonë me tra motivi? Me thonë, s'po vazhdojmë punu se... Që poga është motiv i parë për punën,
po na e dojmë si profesion. Edhe asnjëherë nuk mungon dëshira e punës. Kërkesa jeme është që pagat të dolin me rregull, se veç na kontribuojnë këto. Përgjithësia është mjaft e madhe. Dhe besoj që vonohen edhe ashtu. A keni punë shumë? Ka punë. Puna është mjaft. Se na jena qendra kryesore miksisë familjare. E, si pas menagjerit të kontratës me Karitas Kosova, Gjevdet Haqidema, kjo problematik po ndodh si duke, si shtotaj, për shkak të vështërsive që ka komuna me financat. Ta shofim përgjigjen që ai ka dhënë për Gazetën Nacionale. Ne provuam të flasim edhe me komunën e Ferizajt, më saksisht me drejtoreqen e financave të kësaj komune, por e pa mundur, për shkak se ishte e pa qasshme. Dhe për fund, uroj që këta 220 punëtor të qendrës e mjekësisë familjare në Ferizaj të marrin pagën e tyre për punën që ata janë duke e bërë pa ndërprerje. Nëse keni për të udhëtuar këto ditë apo planifikoni që të udhëtoni nga 1 janari, na lejoni që t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. E kur është fjala tek udhëtimi, gazetari Ynë Burimi këtë vikend e ka vizituar Zvicrën. Përderisa po ecte të rrugëve të bukura të Bazelit, ai u fascinua nga një makine modelit Porsche Panamera. Pronari i kësaj veture, sigurisht rastisi të jetë shqiptar. Për më shumë, e ndjekim Burimin. Hajde kthejom ta shteri në ore, ej, naj, s'po duko qkja, qka është Porsche, qka është? O, qkime, qështje, shqiptar t'i ja, qështë bëgallan? Mirë, pa ndërë. A je mirë? Mirë, ju, a jeni mirë? Super kërë pas kja, parkirë jo qkje? Porsche Panamera. Porsche Panamera? Po. Ku po flaj, abonjere me hypone, po, me provumere? Ban. Ku sa mirë, po, ja, migro, t'munaj, po ndohet. Qështë dush? Shami vort, kaka, ha? Sa të kushtoj këtë që e blejte? Oh. Shoma? Shom ka kushtu po. Së në kallë dëna? Ja, falinde. Së moj me tregu më për qëmi. Shumë ata, E kësyrom në atë në internet tani. Hajt, abonjer më ullë? Ljoqk. Na shta so problem që të... Okej, opa. Okej, Ka gja komod, ka ka... Dorem. Qështë e ki emrin? Jashar. Jashar, a që ka bën me profesion Jashar? Unë jam shofer. Shofer? Kamionit. A po, a, o... Flaj e paska. Ej, super. Unë e këto me bu me prek në ikon, tut na përbëj në i dëm, kështu që po dalë ma shpejt ma mirë, ej. O, po, kam mand. Sos që s'po më shkojnë, a? Dorem, sos që s'po më shkanë me vëzit në i Porsche. Edhe me mojtë pak në i qëndrem. Fantastika. Falë dorem se ti kameraman s'po t'bjen, mi shi u qëtu sa në kërë. Jashar, që shpotit? Njërë, falëndes. A je sonë të në loj? Jo, faktikisht shkoj në shpje sonë të. Në shpje në Kosova? Po, Macedoni. A në Macedoni, i Macedoni si ja? Po, Shkup. Faktikisht jam i Kumanovës, po jetoj në Shkup. A ja u kështë rekomandu të rive me orë në Zvicër, sa është sfidu se jeta këto, që shkallani, sa është e shtirë me gjithë punë? Momentalisht punë ka për Zvicër, po ato e dinë më mirë se fillimi është shumë zorë, edhe gjdo fillim ka sfida. Normal. Okej, Jashar, të falenderoj shumë, faleminderit që në alja me i... Si tini për kafe, ju... Ju kësha dhonë ka? Jo, fajmë deret se jena të shkute një vrezar, që ta është me këqyra e ka kry një varpune, e fajmë deret shumë. Kallon i mirë, hajde, ej. Flaj, u do ka Porsche. Apo, follow, a më ki? Në Instagram, në Facebook, bërëm pacolle, më gjenë. Po, fajmë deret. Po, a, fajmë deret shumë. Hajde tëngë. Ej, hajde. Nice, a, Porsche. Hajde shkojnë atë rinore, tashë. Ky ishte i tërë materiali që këshim përgaditur për ju shikues të ndëruar, ndërsa për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcjellni në këtë kohë. Mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë në Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim, nesër mbrëmë.